me 5 vrasje të tjera përveç ekzekutimit të vëllezërve Haxhia në Durrës. Dumani dyshohet se në bashkëpunim me ish mikun e tij Talo Çela kanë vrarë 5 persona. Lidhem tani me gazetaren Klodiana Lala për më tepër detaje nga hetimet. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida. Krahas akuzave zyrtare për vrasjen e vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhia, si dhe miqve të tyre Dorian Shkoza dhe Angelo Avdia, Nureddin Dumani dhe ish miku i tij Talo Çela do të hetohen nga prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, në ndyshimet se kanë kryer edhe 5 vrasje të tjera në kohën që ata funksiononin së bashku dhe bërin pjesë në të njëjtin grup kriminal. Bëhet fjalë për masakrën e Bradasheshit, e ndodhur në vitin 2018. Gjatë një atentati të mirë organizuar, mbeti i vrarë Endrit Alibej, njohur si Tarzani, gjagja i tij Arben Dylgjeri, si dhe një shtetas turk. Prokuroria e Elbasanit e hetoi për 3 vite këtë ngjarje dhe arriti në konkluzionin se Talo Çela dhe Nureddin Dumani kanë vepruar në formën e grupit të strukturuar kriminal dhe kundrejt pagesës ekzekutuan Endrit Alibej. Për këtë arsye, prokurori Kreshni Gajazi vendosi të shpallë moskompetencën dhe ta kaloi këtë dosje në duart e prokurorit të posaçëm Altin Dumani. Gjithashtu, nga hetimet e kryera fillimisht nga prokuroria Elbasanit, ka dyshime të forta se Talo Çela dhe Nureddin Dumani kanë ekzekutuar Andizy Lyfin me lidhje familjare me Endrit Alibejn si dhe Kevi Bahon, i cili është gjithashtu i afërmi i Endrit Alibej, kjo në shenjë hakmarrje dhe në përplasje mes dy grupeve kriminale, të cilat kishin në fokus përplasjen për drograt e fortra, pra kokainën që vinte nga Ekuadori në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian dhe një sasi e madhe droge mendohet të jetë zhdukur jashtë vendit e për këtë shkak nisi edhe përplasja e Endrit Alibej me grupin kundështar. Duhet theksuar se aktualisht kjo dosje voluminoze që ngre dyshime të forta që janë të përfshirë si ekzekutor Talo Çela dhe Nureddin Dumani do shqyrtohet nga prokurori Altin Dumani, i cili do të duhet ja thotë edhe fjalën e tij të fundit. Ndërkohë Nureddin Dumani është duke u hetuar edhe në lidhje me vrasje me paramendim të mbetur në tentativë ndaj një biznesmeni, bëhet fjalë për momentin kur ai mbeti i plagosur, sepse ra në pritën e armatosur mendohet nga ishmiku i tij Talo Çela. Emri i biznesmenit mbahet sekret nga prokuroria, por dyshimet janë se në këtë ngjarje të fundit Nureddin Dumani ishte duke vepruar për llogaritë të Erion Alibej, vllai i Edrit Alibej, i cili aktualisht ndodhet në qelisi i dyshuar për vrasjen e Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt. Bëhet fjalë për përplasje të mëdha në qytetin e Elbasanit që kanë shkaktuar në fakt edhe 10 viktima. Ndërkohë që në prokurorinë e Elbasanit Nureddin Dumani pohetohet në ndyshimet për vrasjen e Bujar Çelës, vëllait të ishmikut të tij Talo Çela. Klodi, faleminderit për informacionin që përcolle përmes raportimit.